Mirëmbrëma Zonja dhe Zotrin, mirë se vini në takimin ton të fundit për këtë javë me magazinën e rregullt informative të mbrëmjes lajmet e fundit. Edhe këtë program informativ në televizionin publik do të mbyllim duke i kushtuar vëmendjet veçantë shënimit të një vjetorit të fillimit të invazionit të Rusisë në Ukrainë. Vetëm pas pak do të mund të ndiqni një intervistë me deputetin e Ukrainës në Asamblen Parlamentare të Këshillit e Evropës, Oleksi Gonçarenko, të cilin e kemi realizuar gjatë ditës. Nuk do të mungojnë as sonte temat e tjera të aktualitetit politik, por as ngjarjet kryesore që shënuan ditën, bashkë me lajmet e fundit nga sporti dhe rubrikat e tjera të zakonshme. Por, para se i shpalosim gjitha këto, ju ftojmë të ndiqni titujt kryesor. Një vit nga fillimi i luftës në Ukrainë, presidenti Zelenski i bindur se do të fitojnë luftën ndaj Rusisë, shtetet demokratike japin për kraje Ukrainas vetë deri në fitore. Edhe Kosova shënon një vjetorin e fillimit të invazionit rus në Ukrainë, krerët e shtetit shprehin mbështetje për popullin Ukrainës. Zyrtari i lartë amerikan Derek Chollet telefonon kryeministrin Kurti para takimit të SH-s në Bruksel. Kreu i qeverisë përsërit se propozimi evropian është bazë mirë për bisedimet me Serbinë. Kosova përfiton 75 milion euro nga Bashkimi Evropian për energjin për 15 vjet. Vend dyn mori 1.2 miliard euro nga BE-ja përmes instrumentit të paraantarësimit. Nisim tani më gjërësisht, janë bërë një vit prej kur Rusia ka nisur agresionin e pa provokuar në Ukrainë. Që atëherë djetra mira njerëz janë vrarë, milionat e tjerë janë zhvendosur e qytetet e tëra janë shkatruar si pasoj e sulmeve toksore dhe raketore. Ky veprim i Rusisë nxiti luftën më të madhe në kontinentin e Evropës pas luftës së dytë botërore. E gjithë bota demokratike gjatë tërë këtyre muajve e ka dënuar ashpër agresionin duke i vënë edhe sankcionet ashpra Rusisë. Rusia ka filluar atë që presidenti rus Vladimir Putin e ka quajtur një operacion special ushtarak në Donbas. Në këtë mënyrë, radiotelevizioni publik i Kosovës një vit më parë nisi edicionin e lajmeve duke njoftuar për fillimin e luftës së paprovokuar të Rusisë mbi Ukrainën. Rusia edhe një vit pas këtë luftë e quan operacion të veçantë ushtarak. Veprimi i Rusisë nxiti luftën më të madhe në kontinentin Evropës pas luftës së dytë botërore. Që atëherë, dhjetra mira njerëz janë vrarë, milionat të tjerë janë zhvendosur e qytetet të tëra janë shkatruar si pasoj e surmeve raketore, toksore, por edhe nga luftimet. Presidenti Ukrainas Zelenski sot në platformën Telegram ka shkruar se më 24 shkurt miliona prej nesh bënë një zgjidhje. Nuk e ngritën flamurin e bardhë, por atë kaltër e verdhë, jo duke ikur, por duke u përballur, përball armikut, me rezistencë dhe luftë. Ishte një vit dhimbjeje, pikëllimi, besimi, por edhe bashkimi. E ky është një vit i pathyeshmëri son. E dim se ky do të jetë viti i fitore son, ka shkruar Zelenski. Po çfarë ka ndodhur një vit më parë? Ndër të tjera, në orën 3:30, si pas kohës son, presidenti rus Vladimir Putin gjatë një adresimi në televizion ka njoftuar për fillimin e një operacioni të veçantë në Ukrainë. Në orën 4:27 janë dëgjuar shpërthimet e para në kryeqytetin Ukrainas, Kiev dhe në qytetet të tjera. Në orën 5:58, presidenti Zelenski ka konfirmuar raportet për sulmet ajrore gjithandej vendit. Në orën 12:56, NATO-ja ka aktivizuar planet e mbrojtjes duke i vënë më shumë se 100 aeroplan luftarak në gjendje gatishmërie dhe më shumë se 120 anije në dete. Në orën 23:59, presidenti Ukrainas ka bërë thirrje për mobilizim të përgjithshëm dhe ka imponuar ligjin ushtarak. Me rastin e një vjetorit të pushtimit rus në Ukrainë, presidenti Volodymyr Zelenski ka mbajtur një konferencë për medje. Mes tjerash, ai tha se është i sigurt që Ukraina do të fitojë.
Prezidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka mbajtur një konferencë për shtyp me rastin e një vjetorit të pushtimit rus të vendit të tij. Gjatë konferencës, Zelensky numëroi një listë gjatë të krimeve që forcat ruse i kanë kryer në Ukrainë dhe porositi Rusinë që t'i ndaloj bombardimet, vrasjet e civilëve dhe të largohen nga territori Ukrainas. Ai gjithashtu i falenderoi të gjithë aliatët e Ukrainës të cilët i ndihmuan vendit në këtë periudhë dhe tha se është i sigurt që fitoria do t'i takojë Ukrainës. Për deri sa, aleatët vazhdojnë të respektojnë premtime dhe zotimet e deri tanishme. Ai shtoi se vizita e prezidentit amerikan Joe Biden në Kiev ka qenë sinjali kryesor se në skenën ndërkombëtare ekziston besimi në fitoren e Ukrainës. Zelensky ceki se kupton se disa prej vendeve perëndimore janë tani duke ndjerë pasojat e përkrahjes që po ja japin Ukrainës dhe për këtë ai dhe populli Ukrainës janë tetë falëndërues ndaj tyre. Prezidenti Ukrainës, duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, tha se momentalisht nuk do të pranonte negociata të drejtë për drejta me Putinin, duke shtuar se Ukraina do të pranoj vetëm rikthimin e integritetit të plotë territorial. Zelensky gjithashtu tha se beson që Moska së shpejti mund të nisë një luftë tjetër, pasi që Putinit i nevojitet të demonstroj sukses dhe fitore. Në një vjetorin e agresionit rus në Ukrainë, krerët e Republikës Kosovës shprehen mbështetjen e tyre për Ukrainën deri në fitore. Në një ceremoni të përbashkët, presidenti Osmani, kryeparlamentari Konjufsa dhe kryeministri Albin Kurti pritën dhe nderuan gazetarët Ukrainas të vendosur në Kosovë, duke u dorëzuar edhe letra falënderimi. E para e shtetit Vjosa Osmani ka shprehur dhimbjen e madhe për jetët e humbura për gjatë një viti lufte në Ukrainë. Osmani tha se bota demokratike është në anën e Ukrainës pasi që e drejta është në anën e saj. Për vitin 1999 në Kosovë dhe ky vit që po e lëm pas në Ukrainë, duhet të na mësoj edhe shumë mësime të tjera. Mbi të gjitha, nuk duhet të harrojmë se kush ishin ata që ishin në krah të Miloševićit në vitin 1999 e që qëndrojnë në krah të Putinit sot në vitin 2023. Kreu i kuvendit, Glau Konjufca, tha se puna e gazetarëve nga Ukraina të cilët raportuan për Kosovën ka kompenzuar dekada të mungesës së afërsisë së popullit kosovar dhe atij Ukrainas. Populli juaj, i cili është atje edhe po lufton, edhe po vuan, edhe po sakrifikon, ta ditë vërtetën e cila në të vërtetë na bashkon. Kryeministri i vendit Albin Kurti, duke folur për pasojat e luftës që Kosova i di, ka shprehur mbështetjen e Kosovës për Ukrainën deri në fitore. Do të jemi pranë jush si popull, si shoqëri, si institucione, si dje, si sot, si nesër. Rezistencë, solidaritet, mbështetje deri në fitore. Në emër të gazetarëve Ukrainas, foli Ljudmila Makej, e cila falenderoi Kosovën, e cila hapi dyert e saj duke u bërë shtëpia e tyre e dytë. Ju si askush tjetër e dini çmimin e fitores dhe besoj se edhe Ukraina do të fitoj. Së bashku do të festojmë fitoren. Në fund të ceremonisë, presidentja Osmani, kryeparlamentari Konjufca dhe kryeministri Kurti kanë ndarë letra falënderimi për gazetarët Ukrainas të cilët janë strehuar në Kosovë. Pikrisht sonte gazetarët Ukrainas kanë nisur aksionin e tyre në një vjetorin e pushtimit rus të Ukrainas. Ata kanë marshuar në sheshet e kryeqytetit me pankarta në duar me mesazhe për ndërprerjen e luftës dhe falënderime për Kosovën. Në përfundim të marshimit, pranë sheshit Zahir Pajaziti, gazetarët kanë ndezur qirin në kujtim të viktimave të luftës. Në një vjetorin e fillimit të pushtimit rus në Ukrainë, ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, ka vlerësuar popullin e Kosovës për ndihmën që i ka ofruar popullit Ukrainas në këto kohë të vështira për ta. Hovenier, para studentëve të fakultetit juridik në Universitetin e Prishtinës, theksoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e saj do të vazhdojnë të mbështesin shtetin e Ukrainës për aq gjatë sa të ketë nevojë. Ukraina po hynë në dy vjetorin e pushtimit nga Rusia. Shtetet demokratike të botës edhe në këtë ditë janë solidarizuar me aq çfarë po përjeton populli Ukrainas.
Në mesin e këtyre shteteve është edhe Republika e Kosovës. Pikërisht në lidhje me këtë, edhe Fakulteti Juridik në Prishtinë ka pritur ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeff Hovenier, i cili tha se SBA-ja do të vazhdojë të mbështesë Shtetin e Ukrainës. Sot desha të vija këtu të flasë si para juve që SBA-at dhe partnerët tanë do të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën për si që ka thënë me shumë raste prezidenti Biden, për aqë sa ka nevojë. Deri sa sot u shënua një vjetor i pushtimit të Ukrainës nga Rusia, ambasadori Hovenier theksoi tri çështje. Rusia është duke kërcënuar stabilitetin global dhe ka shkel të drejtën ndërkombëtare. Kjo është e para. Rusia është duke paguar çmimin për këto veprime. Kjo është e dyta. Dhe mbrojtja jone përbashkët dhe përgjigja përbashkët, më falni, si dhe gatishmëria për qëndruar fort bashk, është kuptim plot dhe ka efekt. Kjo është treta. Hovenier ka vlerësuar lart Kosovën dhe popullin e saj për veprimet për të ndihmuar popullin Ukrainas. Dhe ju si Kosovë keni ofruar strehë për Ukrainasat që janë larguar nga lufta, ju keni ofruar shtëpi. Me sa e di tani janë 12 gazetarë Ukrainas, duke ju munduar atyre që të vazhdojnë me punën e tyre, lidhur me lirinë dhe sigurinë dhe për të siguruar që informatat e sakta dhe të vërteta të jenë të qasshme. Sot janë bërë fiks 365 ditë që kur Rusia nisi pushtimin e Ukrainës. Në kryeqytet, qysh prej dje janë vendosur flamujt e Ukrainës, duke treguar mbështetje e solidarizim për këtë shtet, qysh prej fillimit. Disa pëllumba u lëshuan në qiellin e Prishtinës për të përquar mesazh paqeje. Shenjë solidarizimi për viktimat nga agresioni rus në Ukrainë, me një minutë heshtje nisi seanca solemne e kuvendit komunal të Prishtinës. Aty kryetari Prishtinës tha se Ukraina do të ngadhënjej. Besojmë se ky gjak i derdhëm, se ky flerë i tmerrshëm që po paguhet prej kombit të Ukrainës, kombi i dhanë frytet e një fitorje të madhneshme. Të pranishëm, në këtë seancë ishin edhe ambasador e gazetar Ukrainas të strehuar në Kosovë. Si përfaqësues i SBA-s në Kosovë, jam krenar për leadershipin që presidenti Biden ka treguar për të siguruar që SBA-ja u prim përpjekjeve globale për ta mbështetur Ukrainën. Pasojat janë parë dhe janë ndier në të gjithë botën. Këtu përfshihet edhe Ballkani Perëndimor, sidomos Kosova. Ne i shohim efektet e luftës në faturat e rrymës dhe në tregtitë tona. Jemi për krah Ukrainës, qëndrojmë me të dhe dje kur e pash rezolutën 141 në Kombet e Bashkuara, ishte porosi e qartë që nuk jemi vetëm. Në salën e kuvendit komunal, ju dha fjala dhe gazetarës ukrajinase, Ludmila Makaej, e cila falindroj të gjithë popullin kosovar. Kosova na strehoj në një epok të vështirë. Prishtina u bështëpia jonë e dytë dhe na dha mundësi që të qëndrojmë dhe t'i tregojmë botës të vërtetën për luftën në Ukrajinë. Unë dihe mirë dhe e qetë. Pas kësaj seance, kryetari kryeqytetit i shoqëruar nga një grup fëmijësh, lëshuan pëllumba të bardhë në qiell për ta përquar mesazhin e paqes për Ukrainën. Mendoj se mirë kanë bërë me ka kamura, për shkak se ne jemi popull i dashur, qëndrojmë në anën aty në shteteve të cilat kërkojnë liri dhe shpresoj që Ukraina është më shpejt të liruar. Tash ata janë të luftu për pavarësinë e tyre, edhe pse kanë një armik shumë të fuqishëm, e cilë është në gjendje edhe bomba atomike. Kur është bërë një vit nga agresioni i paprovokuar rus në Ukrainë, kryeqyteti ynë është stolisur me flamuj ukrainas. Edhe në Serbi është përkujtuar një vjetor i fillimit të luftës në Ukrainë. Qytetarët e Ukrainës që jetojnë në shtetin serbu mbledhën në sheshin kryesor në Beograd për të mbajtur një marsh solidariteti dhe të paqes, si u dhëhequr nga ambasadori i Ukrainës në Serbi Vladimir Tolkaç, si dhe zyrtar të BE-s dhe SBA-s. Një vit shkatrimi dhe trishtimi, por Ukraina do të lulëzoj për sëri, than Ukrainasit që iken nga lufta dhe gjetën strehim në Serbi. Të mbledhur në përvjetorin e fillimit të agresionit rus kundër vendit të tyre, ata po bëjnë thirje për paqe, duke shpresuar të kthehen në shtëpitë e tyre. Erdha nga Ukraina me djalin tim 9 vjeçar, mezi i adolëm të shpetonim, sepse në rajonin ku jetonim kishte rus, e gjithë familja ime është ende atje. Çdo ditë ka paralajmërime për bombardime, nuk ka rrymë, nuk ka internet, është e vështirë të komunikosh.
nuk besoj se lufta do të përfundoj shpejt. Familia ime është ende në Ukrainë. Nuk ndihem mirë, unë jam i sigurt, ndërsa familia ime është në luftë. Qytetet po bombardohen, shtëpit po shkatrohen, nuk e shoh që lufta të përfundoj së shpejti. Por kur të vi paqja, do të doja të kthehesha. Me rastin e këtij përvjetori, në Beograd u mbajt marshi i solidaritetit dhe paqes, i udhëhequr nga ambasadori i Ukrainës Vladimir Tolkaç, me zyrtar të BE-s dhe përfaqësues të ambasadave amerikane, gjermane dhe të tjera. Të pranishëm ishin edhe përfaqësues të disa deputetëve të opozitës. Mbështetja për Ukrainën po rritet, siç tregohet nga votimi i dieshëm në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s. Ukraina sot mbron jo vetëm lirinë e saj, por edhe të ardhmen e demokracisë dhe BE-s, tha Tolkaç. Në përvjetorin e luftës në Ukrainë, Serbia është i vetmi vend në Evropë përveç Bielorusisë, e cila nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë dhe ku qëndrimi prorus është dominues. Ne mendojmë se Beogradi udhëheq një politik frikacake, sepse përderisa e keq, jas gjatë dhe ju qëndroni anash neutral, atëherë edhe ju po bëni keq. Dhe kjo është politika zyrtare e Serbisë për një vit. Në sheshin kryesor u mbajt edhe një përkujtim për viktimat e luftës në Ukrainë. Aktualisht në Serbi janë strehuar rreth 7000 refugjat. Siç u tha edhe në hyrje të magazinës të nderuar shikues, pjesën qendrore të lajmeve të fundit sonte do t'ja kushtojmë po ashtu situatës në Ukrainë, përkësisht një vjetorit të fillimit të luftës në shtetin e Ukrainës. Dhe do shkojmë tani në Kiev për të zhvilluar një bisedë për këtë një vjetor të fillimit të luftës me deputetin e Ukrainës në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, zotrin Oleksi Gonçarenko. Zotri Gonçarenko, përshëndetje nga Prishtina dhe faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit. Jam bërë sot një vjet që nga fillimi i invazionit të Rusisë në Ukrainë. Si e kujtoni ju një vjet pas fillimin e agresionit rus në vendin tuaj? Fillimisht, fatkeqësisht, nuk është përvjetori i luftës i parë. Lufta ka fituar në vitin 2014, kur Rusia ka marrë Krimin, pra është gati 10 vjetori i luftës, por po, invazioni i përgjithshëm ka filluar saktësisht para një viti. Mbaj mend, isha në Kiev në atë kohë për në parlamentin rajonalisht, ora 5 mëngjesit, kur më ka thirë gruaja dhe më kishtë të thënë që po të gjënë shpërthime gjithandej, dhe të njëjtën e dëgjova dhe në Kiev, kjo ishte e qartë që kishte filluar agresioni, ishte një ditë të tragjike, një vit tragjik, por po ashtu ka qenë edhe një ditë historike, sepse e gjithë bota e gjeti Ukrainën në hartë planetit, e për më tepër vetë Ukrainasit, edhe ata po ashtu gjetën forcen brenda nesh për të ndalur edhe Putinin edhe për andorin ruse nga të cilët janë friksuar gjithë bota për të ndalur, për të ngadhnyer dhe për të fituar këtë luftë që me siguri edhe do ta bëjmë. Nisja e luftës në Ukrainë, post që kishte ngjallur shqetësim në gjithë botën, ishin jo të pak zërat që thonin se Rusia shpejt do ta pushtoj Ukrainën dhe se kjo nuk do të zgjasë shumë. A e keni menduar ju personalisht se lufta do të zgjasë deri tani dhe a mendoni se mund të përfundoj shpejt? Po, Rusia thoshte që do ta marrin Kievin për 3 ditë, pra që kanë 3 ditë shumë të gjata, që po zgjasin faktikisht më shumë se 365 ditë tani. Rusia ishte e sigurt se edhe madje edhe shumë në perëndim edhe në botë ishte e sigurt për këtë. Por mendoj që ata kishin nënçmuar fuqinë e lirisë dhe të një popull i të lirë, Ukrainës atë janë një popull i lirë dhe e din për çfarë luftojmë, jo si rusët, sepse ata nuk din çfarë po bojnë në tokën tonë, në vendin tonë. Prandaj, ishim të suksesshëm në ndaljen e Rusisë dhe do të jemi të suksesshëm në çlirimin e gjitha territoreve tona. Si mendoni, zotri Gonçarenko, se ka ndikuar kjo luftë në Ukrainë në aspektin gjeopolitik dhe çfarë ndryshime është ka sjellur për kontinentin evropian me theks të veçantë? Ka qenë një moment qendror i
pjesës e partë të shekullit 21, me siguri nuk është vetëm një luftë e Rusisë kundër Ukrainës, por luftë e autokracive, diktaturave kundër botës e lirë. Ukraina është në radhët e para, definitivisht nga rezultati i kësaj lufte ka për të ndodhur shumë gjëra, përfshi edhe paqen dhe sigurinë edhe Evropë, por edhe më gjërësisht, sepse gjithë bota po shikon. A është mundur që një vend më i madh të sulmojë një vend më të vogël për të marrë territore, për të organizuar genocid? Dhe a do të jetë mundur? Prandaj, a do të ketë drejtësi apo jo? Pra, është një moment të rëndësishëm dhe besoj se bota e lirë do të bashkohet, siç ka qenë gjatë këtij viti, por do të bashkohet, do të qëndroj bashkuar deri në fund atësa do të ketë nevojë, siç që ka thënë edhe vetë presidenti Biden kur ishte në vizitë në Kiev para disa ditësh. Megjithatë, zotri Gonçarenko, e mira është që në krejt këtë situatë të vështirë lufte tash një vit, ju nuk keni qenë vetëm. Perëndimi, siç e thatë edhe ju, është bashkuar si kur më parë që të përkrahë dhe të ndihmoj vendin tuaj. Dhe kjo është duke vazhduar. Sa ka qenë e rëndësishme kjo përkraje ndërkombëtare për vendin tuaj në këtë përballje me Rusinë? Po, është shumë rëndësishme për neve, sepse definitivisht kemi armiku jo nuk është aq i fuqishëm siç kanë menduar shumë, por prap janë të fortë sepse është një shtet i madh që është përgatitur për luftë me dekada. Rusia është përgatitur për këtë për dekada dhe mbështetja e botës e lirë është qendrore për neve dhe jemi falendërues të gjitha vendeve që kanë mbështetur vendin tonë, edhe me ndihmë ushtarake edhe duke pranuar refugjatët ose në nivel diplomatik dhe andaj duhet edhe t'i falenderoj edhe Kosovës që ka pranuar refugjatët kosovar duke vendosur sanksione ndaj Rusisë. Duhet të jemi të bashkuar deri në fund, duhet të tregojmë që bota e lirë është më e fortë se çfarë do lloj diktature e mundshme. E shohim se si Rusia po e krijon aksin e të keqes, Korea e Veriut, Irani, pra një aksi së keqes, duhet boshti të keqes, duhet të përdorin vende si që është Serbia në Evropë, pastaj Hungaria, për të ndarë botën e lirë, dhe ne nuk duhet të lejojmë të ndodhë kjo. Supozohet se aktualisht Rusia e kontrolon 1/5 e teritorit të Ukrainës, dhe kjo natyrisht është shumë larg parashikimeve pra që ishin dhënë kur nisi lufta, pasi që gjithë, siç e thamë, kishim frikën se Rusia si fuqi ushtarake do të arrinte shpejt qëllimet e saj. A ka qenë e imagjinueshme kjo rezistencë e Ukrainës pa e pasur këtë mbështetje ndërkombëtare? Rezistenca do të ndodhë në çfarëdo lloj, sepse rezistenca nuk varet nga mbështetja ushtarake, por nga trimëria e guximi i njerëzve, por me siguri se nuk do të ishim të aqë të sukseshëm pa mbështetjen dhe nuk do të ishëm në këtë situatë dhe të cilin jemi sot pak të mbështetje. Pra, kruajoja Ukraina se do të vazhdoj, mbesoni, kjo është receta e fitore sonë, por do të doja t'ju thosha që sot do të mund të kishim edhe një situatë më të mirë nëse Ukraina do të pranonte më shumë armatim të rënd. Vitin e kaluar kishte qenë më lehtë. Do të mund të diskutonim se lufta nuk është në zhvillim, por do të mund të flisnim për mësimet, sepse lufta do të përfundonte dhe Ukraina do të kishte fituar luftën si dhe bota lirë. Por fatkeqësisht, disa, një farë stili i ngadalt i dorëzimit dhe njëse armëve, është arsyeja pse ende po vazhdon lufta. Është fakt se Ukraina si apelojnë tek bota sot që të na i kërkon botës se na ndihmojnë me armatim të përfundojmë luftën sa më shpejt. Edhe Julius, vetëm edhe një pyetje, ju lutem se nuk kam më kohë. Mirë, me që nuk keni më kohë pasi që kishim planifikuar të flasim edhe më gjatë në këtë bisedë, por ju kuptojmë për shkak që keni edhe angazhimet tuaja, do të flasim tani për krahjen që e ka dhënë Kosova. Që nga fillimi i luftës në Ukrainë dhe vendi ynë është rreshtuar krah vendeve demokratike, pra për të përkrahur vendin tuaj, popullin tuaj, dhe në këtë kuadër sigurisht që ka një strategji të qartë. Janë vendosur sanksione
Rusis për shkak luftës në Ukrainë, derisa vendi ynë është bërë strehë edhe për disa gazetarë të Ukrainës, të cilët besoj se i kemi bërë të ndihen si në vendin e tyre. Në anën tjetër, sot në këtë ditë që po flasim, Kosova është stolisur me flamurit e Ukrainës në përkraje të vendit tuaj në këtë vjetor, në një vjetor të fillimit të luftës. Si e vlerësoni ju këtë dhe çfarë do të thotë një përkraje, një vendi cilin ende Ukraina nuk e ka njohur? Faleminderit për gjithë mbështetjen. Ju jemi falënderues dhe ju faleminderit që keni pranuar refugjatët tanë. Ju faleminderit për mbështetjen diplomatike dhe ato simbolet që po i keni vendosur edhe në kryeqytet edhe në qytete të tjera. Unë kam derin që menaxhoj faktikisht grupin parlamentar të miqësisë Kosovare-Ukrainase dhe do të vazhdoj të shty këtë agendë. Jam i bindur që së shpejti apo pak më vonë Ukraina do ta njohë Kosovën si shtet të pavarur, sepse çfarë kemi të përbashkët me Kosovën është fatkeqësisht një histori shumë të vështirë. Të dy vendet tona kanë dalë nga gjenocidi. Dhe kjo është arsyeja pse kuptojmë njëri tjetrin shumë më mirë se ç'e bëjnë shumë të tjerë. Prandaj të vazhdojmë tutje së bashku që të shënojmë një fitore të përbashkët dhe ju falënderit shumë për mbështetjen tuaj. Ju falënderit edhe ju, zotri Gonçalenko, për këtë intervistë dhe punë të mbarë në angazhimet tuaja. Vazhdojmë magazinën me informacionet të tjera të ditës. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me këshilltarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet në prag të takimit të së hënës në Bruksel. Siç njofton zyra e kryeministrit gjatë kësaj bisede, kreu i qeverisë konfirmoi qëndrimin e tij për propozimin evropian si bazë të mirë për bisedime të mëtutjeshme drejt normalizimit të marrëdhënieve. Kryeministri Kurti theksoi se përveç njohjes reciproke në qendër të marrëveshjes për marrëdhënie normale evropiane e të fqinjësisë mirë, duhet t'i konsiderojmë edhe të drejtat e pakicave kombëtare. Kurti falenderoi zyrtarin e lartë amerikan Derek Chollet për mbështetjen përgjatë procesit të dialogut dhe vëmendjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ambasadori britanik në Kosovë Nicholas Abbott ka thënë se shteti qaje përfaqëson mirëpret për kushtimin e kryeministrit Albin Kurti për propozimin që do të diskutohet të hënën në Bruksel. Abbott përmes një shkrimi në llogarinë e tij në Facebook ka lavdruar Kosovën dhe për mbështetjen ndaj popullit të Ukrainës. Kosova ka një rol të rëndësishëm për të luajtur, duke u angazhuar në mënyrë konstruktive dhe duke bërë kompromise të nevojshme që i mundsojnë Kosovës dhe qytetarëve të saj të përparojnë. Është po aq e rëndësishme të sigurohet një mjedis i sigurt dhe kjo krijon hapësirën për një marrëveshje të qëndrueshme për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve, ka thënë Abbott. Takimi radhës në Bruksel që do të mbahet të hënën, po konsiderohet si njëri nga më të rëndësishmit në kuadrët procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo pasi që për herë të parë palët do të diskutojnë për një propozim konkret evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Sikur më parë, lehtësuesi i këtij procesi i Bashkimit Evropian është i prerë, duke thënë se ky propozim nuk negociohet, por është në formatin merre ose lëre. E hëna do t'jetë dita kur liderët e dy shteteve, ai i Republikës së Kosovës dhe ai i Serbisë, do të takojnë në Bruksel. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Serb Vučić për herë të parë do të diskutojnë për propozimin franko-gjerman, përmes të cilët synohet arritja marrëveshjes përfundimtare mes dy vendeve. Por si pas të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, ky propozim nuk do të negociohet. Në një intervistë ekskluzive për të kënaj tha se plani Evropian është i tipit me rose lere. Planin e vetvete nuk do të negociohet. Vet plani është plani hartuar nga Bashkimi Evropian. Palët janë konsultuar pasi drafti parë është ndarë me to dhe nuk shojmë asnjë arsye, as gjasa për negociata. Ne besojmë vërtet se është plani që trajton çështjen, që respekton vijat e kuqe të gjitha palëve dhe ofron maksimumin e arritshëm. Politologë e analist thonë se çështja tashmë është e kryer dhe se për propozimin evropian nuk do të ketë më diskutime paraprake. Sipas politologut Dorajet Imeri, Kosova duhet i thotë po këtij propozimi. Nuk kemi më çështje negocimi dhe ndoshta edhe mund të ketë takim sa për të treguar se ky është plani,
që palët ju japën ditë për të kthyer dhe të tregojnë te palët e tyre ose vendet e tyre se çfarë i pret vendet dhe ndoshta të caktohet pasaj një ditë tjetër kur të Azije, që mund të jetë fillimi i marsit, dita dhe vendi kur shtetet Kosova të Serbia duhet të rëshkojë më vesh. Sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe, analisti Artan Muagjiri thot se Kosova ka shumë garancinë ndërkombëtare që themelimi i tij nuk do të jetë kundër ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Vendimi më i mirë kryeministit Kurti do duhet ishte që të ofronte ide, plane alternative për asociacionin në mënyrë që ta vendoste Kosovën në pozicion konstruktiv, në pozicion pozitiv, edhe që ai të mos shihej si blokues i procesit. Ndërkohë sipas zyrtarëve të BE-s implementimi i këtij plani pritet të kryhet brenda disa muajsh. Ambasada e Republikës së Kosovës në Washington ka shënuar 15 vjetorin e pavarësisë së vendit tonë, ku morën pjesë shumë personalitete të rëndësishme e miqtë të Kosovës në Amerikë, në mesin e tyre edhe zëvendës ndihmës sekretari i shtetit dhe përfaqësuesi special për Ballkanin perëndimor i SBA-ve Gabriel Escobar. Ambasadori i Kosovës në Washington Ilir Dugolli tha se Shtetet e Bashkuara do të kenë gjithmonë një vend veçantë tek populli i Kosovës, duke shtuar se marrëdhënia e Kosovës me SBA-t është e rëndësishme për të dy vendet. Ne kemi të njëjtat vlera, jemi të përkushtuar për mbrojtjen e demokracisë dhe jemi plotësisht të përkushtuar për forcimin e sundimit të ligjit, rritjen e zhvillimit ekonomik dhe ndërtimin e një shoqërie të suksesshme dhe gjithpërfshirëse si dhe integrimin e plotë në strukturat euroatlantike, ka thënë Dugolli, duke shprehur mirënjohje për përkrahjen e pazëvendësueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Kosovën. Kosova si vjet përfitoi 75 milion euro nga Bashkimi Evropian për projekte që janë dedikuar tërsisht energjisë. Konkretizimi këtyre mjeteve të IPAS u bë me nënshkrimin e marrëveshjes nga ambasadori i BE-s në Kosovë Tomas Zynjog dhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Në përmjet pakës mbështetëse për energji, Bashkimi Evropian ja ka ndarë Kosovës 75 milion euro për të ndihmuar që të përballet me krizën energjetike. Marrëveshja është nënshkruar gjatë ditës nga ambasadori i BE-s në Kosovë, Tomas Zynjog, dhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. E tërpakoja do të fokusohet në ofrimin e mbështetjes së drejt për drejt për familjet dhe bizneset më të prekura dhe në tranzicionin e rajonit drejt energjisë pastër dhe uljen e varësisë nga lëndët djegëse fosile të Rusisë. Marrëveshja hyn në fuqi sot në ditën e nënshkrimit dhe ne më njëherë do të bëjmë kërkesë për disbursim të 90% të fondeve të parapara me këtë marrëveshje, pra për 67.5 milion euro. Të cilat pritet të diskursohen shumë shpejt në buxhetin e shtetit tonë. Ndërkaq pjesa tjetër për 7.5 milion eurove do të diskursohen gjatë vitit të ardhshëm. Ndërsa ministria e ekonomisë Ardane Rizvanolli tha se fondi eficiencës do të zhvillojë programe për ndihmë të familjeve kosovare. Bazuar në këtë përvojë do të zhvillohen edhe një mas e ngjashme me 10 milion euro dhe një mas e ngjashme për biznese me 5 milion euro për ndërmarrje të vogla të mesme. Në këtë ceremoni janë nderuar viktimat e luftës në Ukrainë. Mbështetja që mori Kosova sot nga Bashkimi Evropian me 75 milion euro janë pjesë e pakos së BE-s që ka për qëllim të mbështesë sferën e energjisë për Ballkanin Perëndimor në vlerë prej 1 miliard euro si ndihmë për kapërcimin e krizës energjetike dhe rritjen e madhe të çmimeve të energjisë të shkaktuar pas luftës së Rusisë ndaj Ukrainës. Por për çka saksisht do t'i përdorë Kosova këto mjete? Alinda Sejda sjell detaje. Nga 75 milion euro, 1/3 ose 25 milion euro do të shkojnë për subvencionimin e faturave të energjisë dhe metodave të ngrohjes alternative si druri dhe peleti për rreth 200.000 familje. 15 milion euro do të përdorën për subvencione për faturat e energjisë të barabarta me shumat që ata i kanë kursyer krahasuar me muajin e njëjtë të vitit të kaluar. Kjo mas do të zbatohet për periudhën janar-prill 2023 dhe nga ajo pritet të përfitojnë rreth 160.000 familje. 35 milion euro të tjera do të përdorën për të ndihmuar familjeve dhe ndërmarrjeve mikro, të vogla dhe të mesme që të rrisin eficiencën e energjisë.
rreth 12.000 familje që banojnë në shtëpi private apo banesa në objektet e strehimit social do të mbështeten me përmirësimin të termoizolimit, fasada, dyer dhe dritare, ndërsa 10.000 familje të tjera do të mbështeten me blerje të pajisjeve eficiente. Rreth 1.000 ndërmarrje të vogla dhe të mesme do të mbështeten për të blerë dhe instaluar sisteme të ngrohjes me energji eficiente dhe burime të ripërtrishme të energjisë, si që janë panelet diellore, fotovoltaike ose termike. BE-ja mbetët ofruesi më i madh ndihmës financiare për Kosovën, me 1.2 miliard euro që nga viti 2007 deri 2022 të ofruara përmes instrumentit të asistencës së para antarësimit. Me pretendimin se është deklaruar rrejshëm gjatë raportimit në Komisionin Hetimor Parlamentar të Kuvendit Kosovës në nëntor të vitit të kaluar, deputete LDK-s Driton Silmanaj dhe Besian Mustafa dorëzuan këtë të premte në zyrat e Prokurorisë Speciale Kallëzimin Penal ndaj ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj. Ashtu si që deklaroj dje në kuvend, deputeti i lidhjes demokratike të Kosovës, Driton Selmanaj, së bashku me bashkëpartiakun Besian Mustafa, ka ndorzuar në zyrat e prokurorisë speciale kallëzimin penal ndaj ambasadorit Martin Berishaj. Pas dorëzimit të kallëzimit penal, deputeti Selmana i thase të pavërtetat që ambasadori Berisha i ka thënë kur është intervistuar nga Komisioni Hetimor Parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike, nuk mund të tolerohen. Qëllim që të mbrojmë ne dinitetin e Kuvendit Kosovës, të mbrojmë dinitetin e kësaj republike. Ne nuk mund të tolerojmë situata ku vjen një ambasador dhe vjen një dëshmitar dhe gënjen para komisionit. Selmana i tha se i ka ndorzuar të gjitha faktet që i ka mbledhur për këtë rast. Tash mbetet në dorën e prokurorisë dhe të prokurorëve që të shkojë deri në fund kësaj çështje. Ambasadori Berishaj është diskutuar në mediat slovene për një skandal financiar, por Berishaj i ka mohuar akuzat. Martin Berishaj është emëruar ambasadori i Kosovës në Kroaci në vitin 2021. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar me 40 vjet burg 4 të akuzuarit, 3 prej tyre të mitur, për dhunimin e 11 vjeçares në Prishtinë. Ekrem Recepi është dënuar me 15 vjet burg, 3 të miturit, G.K.R. me 9 vjet burg, kurse G.J. dhe G.S. me nga 8 vjet burg secili. Ndërsa i akuzuari Shkëlqim Kameri është liruar nga akuza në mungesë të provave. Gjykata nuk ka gjetur prova që e dëmtuara të ketë qenë trafikuar apo viktime veprës penale të trafikimit me njerëz. Rasti 11 vjeçares, e cila dyshohet se në fund të muajit gusht të vitit të kaluar u dhunua seksualisht nga 5 persona, pati tronditur gjithë vendin. Ngjarja kishte ndodhur fillimisht në parkun e Dragudanit në Prishtinë, për të vazhduar më pas në një lokacion tjetër të panjohur. Vetura dhe telefonat e përdorur në këtë rast janë konfiskuar, ndërsa pala e dëmtuar është uzuar në kontekst të rregullt juridiko-civil. Pas një procesi hetimor që gjati rreth 2 vjet, Prokuroria Themelore në PEJ ka ngritur sot aktakuz kundër 11 personave, 10 prej cilve janë zyrtar komunal të PEJ-s. Ndaj të akuzuarve rëndojnë vepra penale për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe konflikt të interesit. Një aksident i rënd trafiku ka ndodhur sot rreth orës 11 në fshatin Hodonos të Kamenicës. Nga ky aksident, një person ka humbur jetën dhe 3 të tjerë janë lënduar. Në mes në të lënduarve është një nën me foshnjën e saj dhe një person tjetër i moshës 20 vjeç. Që të tret lënduarit u dërguan fillimisht në spitalin e Gjilanit për në ÇKUK për shkak të gjendjes së tyre të rënd. Nga spitali kanë deklaruar se gjendja e nënës dhe poshnjës së saj vazhdon të jetë kritike, në gjendje të rënd shëndetësore vazhdon të jetë edhe personi i tret i moshës 20 vjeç. Por aksidente me fatalitet në rrugët e Kosovës pati edhe në dy ditët e kaluara. Në shtime humbën jetën 4 persona, ndërkaq në Prizren mbrëm mbetën të lënduar në një aksident 4 persona të tjerë. Pikrisht për numrin e shtuar të aksidenteve me fatalitet në rrugët e Kosovës, tani gazetari Ahmet Maholli do të zhvilloj një bised me ekspertin e komunikacionit Muhamet Krasniqi. Mi mbrëma nga studio, Ahmet, do të kalojmë linjen të kju, nëse
jeni duke na dëgjuar dhe nëse kemi Ametin në linje. Do të presim për pak çaste, derisa kjo linje të jetë e gatshme dhe Ahmeti të nisë bisedën me mysafirin e tij, lidhur me këtë temë. Po, ju dëgjojmë, Ahmet. Përshëndetje nga studio. Përshëndetje për ju dhe teleshikuesit, ashtu siç e potencuat edhe ju, aksidentet e shpeshta që po rezultojnë në fakt me fatalitet, siç ishte rasti dy net më parë në shtime ku humbën jetën 4 persona, një në fakt edhe mbrëm në Prizren dhe një tjetër sot në Kamenic, duke shaktuar në fakt edhe lëndime të rënda për personat e tjerë, po paraqesin shqetësim për qytetarët. Për të biseduar me gjërësisht lidhje me këtë shqetësim tek qytetarë, por edhe të ekspertët, unë këtu kam afër ekspertin e komunikacionit Muhammed Krasniqin. Zotë Krasniqin, mirë se erdhët. Mirë se u gjem, mirë mbrama gjithë të leshikuzve, mirë mbrama edhe në studio moderatorve, po është e vërtet ashtu sigur e paralajmëruat edhe ju, që aksidentet e fundit të këtyre ditve të fundit ka në ullur ndjeshëm sigurin në rrugore në rrugët e vendit, dhe këto aksidente vazhdimisht janë duke ndodhur për shkak të mungesës dhe vigjilencës, për shkak të faktorit njëri, për shkak të gabimeve të vazhdueshme të faktorit njëri. Si pas statistikave zyrtare të policisë së Kosovës, 33% e aksidenteve me fatalitet pikërisht ndodhin për shkak të janë të tipit që ne i quajmë si vetë aksidente. Do të thonë këto aksidente është koha e fundit për të kërkuar një hetim të plotë të këtyre aksidenteve shkaktarëve të këtyre aksidenteve. Në fokus të kësaj ishte edhe vitin e kaluar dita ndërkombëtare për përkujtimin e viktimave në trafikun rrugor, e cila ju bën në mas globale, ju bën thirrje gjitha shteteve, qeverive, institucioneve që të jetojnë këto aksidente, sepse cilët janë faktorët dhe shkaktarët e këtyre aksidenteve në sigurinë rrugore. Cilët në fakt në Kosovë janë, cilët faktorë janë më shumë që po ndikojnë? Cilët faktorë njëri kryesisht, pa dashur që të lëshohem shumë në fajsinë e dikujt në këto aksidente, për shkak se duhet pritur rezultatet preliminare, duhet pritur hetimin e plot të këtyre aksidenteve nga institucionet dhe pastaj të vlerësojmë se çfarë ka ndodhur dhe cili është shkaktari. Mirë, po me të vërtetë është e dhëmshme kjo situatë, për shkak se këta qytetarë të Kosovës nuk kthehen më, ata të lënduar urojmë që të rikuperohen sa më shpejt, mirë po traumat do të ngelen gjatë gjithë jetës tek më të dashurit e tyre, tek familjarët e tyre. Andaj është koha e fundit për t'ju themi stop aksidenteve në trafikun rrugor, stop këtyre krimeve që po ndodhin në rrugë. Përderisa kemi në këtë ashpërsi, në këtë shpeshtësi dhe me këto pasoja, ato në botë kanë filluar t'i quajnë si krime në rrugë. Çfarë duhet të bëj shteti në këtë rast, kur dihet se që nga përfundimi i luftës e deri më tani, jetën e kanë humbur mbi 3000 persona në komunikacion? Po dëgjove këto statistika dhe nëse nuk e din që vin nga aksidentet në trafik, me njëherë se cili prej qytetarëve do të mendoj se bëhet fjalë për ndonjë shtet, ndonjë vend, ndonjë zonë lufte. Dhe ky numër kaq i madh është me të vërtetë e pa justifikueshme që të kemi nga aksidentet në trafikun rrugor. Çka duhet të bëjë shteti? Thjesht çka duhet të bëjmë ne si qytetarë të Republikës pikë së pari dhe pastaj institucione tjera, për shkak se të gjithë ne marrim pjesë në rrugë në forma të ndryshme, qoftë si nga automjetës, si këmbësor apo thjesht si udhëtar. Ne duhet dhe përgjegjësia duhet fillojë nga ne në mënyrë që të zgjerohet përgjegjësia tek institucionet e fushës. Thjesht ne duhet jemi përgjegjshëm për veprimet e tona në rrugë. Është shumë keq që për disa ditë, këto ditë mediat, shoqëria, institucionet të gjithë janë të fokusuar tek çështja e sigurisë rrugore për shkak të aksidenteve. Mirë, po me kalimin e kohës, derisa nuk ndodh një aksident tjetër, nuk merret askush me këto aksidente dhe me rëndësinë që kanë këto jeta e qytetarëve kur ata janë duke lëvizur në rrugët e Kosovës. Thjesht politika të qarta, strategji afatgjate dhe veprime konkrete në mënyrë që të ndryshojmë këtë gjendje dhe të ofrojmë siguri qytetarëve kur ata lëvizin në rrugë. Shpeshherë është thënë se përveç faktorit njeri, është edhe faktori rrugë. Ndoshta shpeshherë është thënë edhe për shkak mungesës sinjalistikës rrugore. Sa qëndron kjo? Nuk është problemi tek mungesa e sinjalistikës rrugore. Problemi në Kosovë është tek mungesa e respektimit të sinjalistikës ekzistuese. Dhe në momentin që nuk kemi në sinjalizimin në rrugë, nuk shohim shenjat në rrugë, ne duhet të bazohemi lëvizjet veprimet tona në rregullat e sigurisë në rrugë. Do të thonë problemi nuk është tek mungesa e shenjave, po problemi është te mos respektimi i shenjave ekzistuese që kemi në rrugët e Republikës.
ku qëndron Kosova në raport me shtetet e rajonit? Kosova është krahasueshëm sa i përket shteteve të rajonit, shteteve fqinje të rajonit, dikush më një siguri më të lartë, dikush më të ulët, por pothuajse jemi të gjithë pothuajse të krahasueshëm. Ndërsa në shtetet e Bashkimit Evropian kemi një situatë më të ndryshme për shkak të një kulture, një etike më të lartë dhe përgjegjësisë që kanë qytetarët kur ata janë në rrugë. Thjesht tek ne mungon përgjegjësia, mungon hetimi i këtyre aksidenteve për shkak se ndodh përsëritet në segmentin e njëjtë rrugor aksidente. Ja për shembull po e marrim rrugën Prishtinë, po dihet që është një prej rrugëve më të pasigurta, do ta quaj në kuptimin e sigurisë rrugore. Dhe e dim që ka aksidente vazhdueshëm, por çka jemi duke bërë që ta ndryshojmë agjendën, që të ofrojmë kushte më të mira. Ju e përmendët pak më herët që përveç faktorit njerëj ka edhe faktor tjetër, po është edhe faktori rrugë dhe faktori automjet. Mirë, po të dyja bashk nuk marrin numerikisht nuk marrin pjesë si shkaktar të aksidenteve apo kontribuese sa faktori vetë njerëj. Është edhe një fakt shqetësues, si pas ekspertëve gjithnjë të komunikacionit, që aksidentet jo të rralla ndodhin edhe në qytet, për shkak shpejtësisë lartë që zhvillohet në komunikacion, do të thënë në qytet. Mbi bazën e përvojës tonë disa vjeçare mund të konstatojmë se aksidentet çdo herë në qytet janë me dëme më të vogla dhe me dëme më të vogla dhe në kuptimin e lëndimeve të njerëzve apo dhe fataliteteve. Për shkak të shpejtësisë pikërisht më të ulët. Mirë, po problemet më të mëdha i kemi në autostradë, në rrugët nacionale dhe në rrugët e hapura jashtë vendbanimeve urbane, do t'i quaja. Dhe këtu kemi probleme reale. Dhe në shumicën e këtyre aksidenteve në mos qoftë faktorat të rësht kontribus të kalimi shpejtësisë, përdorimi i rrjeteve sociale, telefonit mobil, dhe më pak janë në rastet e tjera, sidomos kemi problemet me kyqet dhe me shkyqet, për shembull në segmentet të ndryshme rrugore. Dhe këta i kemi ata kontribusit, ata shkaktarët kryesisht të aksidenteve në trafikun rrugor. Dhe pikërisht për shkak të shpejtësisë së madhe në rrugë të hapura, në këto kategori të rrugëve që i përmenda, aksidentet janë edhe me pasoja më të mëdha, sikurse që i patëm aksidentet fatale. Është me të vërtetë e dhëmshme që një numër i qytetarëve të Republikës Kosovës që humbën jetën këto ditët e fundit janë të moshës së re. Dhe kjo kërkon një hetim për të pasë çka ka ndikuar, në shkaktimin e këtyre aksidenteve. Për shkak se kryesisht janë goditur apo kanë pësuar shoferët fillestar që i quajmë në trafikun rrugor. Dhe përfundimisht këto aksidente duhet hetuar. Kjo është thirrje e organizatës së Kombeve të Bashkuara, organizatave që veprojnë në kuadrin të Kombeve të Bashkuara, dhe është një kërkesë globale. A kemi ekspert për të hetuar këto aksidente? Në Kosovë nuk mund të ankohemi që nuk kemi njerëz të shkolluar, për shkak se kemi institucione tani më edhe publike dhe private që ofrojnë programe të fokusuara në sigurinë rrugore. Domethënë nuk bëhet fjalë për mungesë të njerëzve. Mirë, po bëhet fjalë për bashkëpunim të këtyre njerëzve së bashku me institucionet që kanë mandat për sigurinë rrugore, në mënyrë që ne të marrim veprime konkrete dhe ta ndryshojmë këtë ngjendje prej secilës, prej kësaj situate të dalim, prej të cilës po na humbin jetë pothuajse vazhdimisht qytetarët e Republikës së Kosovës. Zoti Krasniqi, faleminderit. Ishte kënaqësi, faleminderit. Kaç kishim nga kjo linje drejt për drejt. Studio. Faleminderit. Shumë faleminderit Ahmet për këtë bisedë me ekspertin e komunikacionit zotin Muhamet Krasniqi, magazinin Lajmet e Fundit, dhe vazhdojmë të tjera informacione. Ministrja e Arsimit Arbriana Gafci në një konferencë për medje ka prezantuar punën e ministrisë në 2 muajt e parë të këtij viti. Ndërtimi i Fakultetit të Shkencave Natyrore, ligji për arsimin e lartë, përurimi i disa objekteve të reja shkollore, si dhe ratifikimi i 3 marrëveshjeve ndërkombëtare nga Kuvendi, janë disa prej punëve që janë kryer gjatë janarit dhe shkurtit, tha ministri i Arsimit Arbriana Gafci. Ajo po ashtu foli për konkursin e inspektorëve të arsimit, ku prej 240 aplikantëve, vetëm 39 e kanë kaluar rishikimin administrativ për të vijuar në fazën e dytë të rekrutimit. Shumë shpejt do të kemi edhe vendimin final nga ministria, a është evidentuar ndonjë shkelje që e rrezikon apo e vënë në dyshim kredibilitetin e gjithë këtij procesi, apo mund të vazhdojmë tutje. Po për të kësaj, gjithsesi ne kemi parapon në këtë vit punësimin edhe të 20 inspektorëve.
Ministria Nagafsi tha se javën e ardhshme do të përurojë një qerdhe në një fshat të Gjilanit dhe se në muajin prill do të zhvillohet një konferencë kombëtare për vajzat dhe gratë në fushën e shkencës, teknologjisë, inxhinierisë dhe matematikës. Të përditshmet franceze Le Parisien dhe Le Figaro raportuan dje se dy arfituesi Kupës së Kosovës dhe njëri prej klubeve kryesore në elit, Lapi, dyshohet për kurdisje të ndeshjeve. Sipas gazetave franceze, një grup prej 10 personash të moshës 22 deri 50 vjeçare janë të përfshirë në skandalin e ndeshjeve të kurdisura, ku përmendet skuadra e Lapit. Gjithnjë sipas këtij raporti në këtë skandal janë të përfshirë antarët e kryesisë, stafit teknik e edhe disa lojtar. 9 persona janë arrestuar dje, në mesin e tyre edhe 4 shtetas kosovar me seli në Francë, të cilët kanë vënë baste me shuma të mëdha, me kompaninë e lojrave të fatit Frances de Jeu. Shuma e fitimeve të realizuara në këtë mënyrë gjatë vitit 2022 ka rritur të paktën 360.000 euro. Një pjesë e kësaj shume ishte dërguar në arkën e klubit nga Podujeva nga njëri prej sponsorve të ti. Kjo mënyrë ilegale e përfitimit u blokua kur kompania e lojrave të fatit Frances de Jeu vendosi të pezulloj disa pagesa pasi zbuloj baste të dyshimta në një nga këto ndeshje. Skuadra e Lapit përmes një komunikate të publikuar mbrëm vonë në faqen e vet në Facebook i ka mohuar të gjitha këto akuza si të pabaza. Komiteti Ekzekutiv i Federatës së Futbollit të Kosovës ka thirrur një mbledhje urgjente sot ku ka shqyrtuar këto raportime. Komiteti Ekzekutiv ka ndërmarrë menjëherë masat e nevojshme për ta hulumtuar rastin dhe për ta adresuar atë në mënyrë urgjente tek organet kompetente. Edhe Prokuroria Themelore në Prishtinë ka dalë me një njoftim ku ka bërë të ditur se janë duke trajtuar këtë dhe disa raste tjera, mirë po për shkak të integritetit të procesit nuk mund të japin detaje të tjera. Zëvendës Ministra e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Daulina Osmani, ka konfirmuar se autoritetet nga Kosova janë të informuara për hetimet që janë duke u bërë në Francë për kurdisje të rezultatit të disa ndeshjeve në Superligën e Kosovës. Aktualisht rasti është duke u trajtuar në nivel të Këshillit për Parandalimin dhe sankcionimin e dhunës dhe dukurive tjera negative në sport, ka përfunduar Osmani në deklaratën e saj. Ky nuk është rasti vetëm i përfolur për kurdisje të ndeshjeve të futbollit në vendin tonë, mirë po deri tash është hera e parë që një shtet tjetër ka hapur hetime në lidhje me këtë dukuri negative dhe ka arritur deri në fazën e arrestimeve dhe akuzave për një klub në vendin tonë. Në shajm proteste për invazionin rus në Ukrainë, një grup i aktivistëve gjerman kanë vendosur para ambasadës ruse në Berlin një tank ruse të shkatruar gjatë betejës për Kievin. Punonësit ambasadës ruse në Berlin, këtë mëngjes, i ka pritur një befasie pakëndshme kur arritën në punë. Në shajm proteste ndaj invazionit të Ukrainës, një grup i aktivistëve gjerman kanë vendosur një tank rus të shkatruar gjatë luftimeve në Ukrainë para ndërtesës së ambasadës. Organizatorët kanë thënë se ideja për një gjë të tillë kishte ardhur vitin e kaluar dhe se autoritetet ukrainase kanë qenë të gatshme që menjëherë të ndihmojnë. Por zyrtarët lokal në Berlin e kishin kundërshtuar një gjë të tillë dhe organizatorët u detyruan ta hedhin çështjen në gjyq, të cilin e fituan. Përfundimisht, me ndihmën e Ministrisë Ukrainase të Mbrojtjes dhe Muzeut të Historisë Ushtarake të Ukrainës, tanku T-72B1, i cili është shkatruar me 31 mars të vitit 2022 në afërsinë e Kievit, arriti të vendoset para ambasadës, mu në një vjetor të invazionit. Ishte kjo rubrika e fundit pa koment, e cila solli pamje nga rruga para ambasadës ruse në Londër, që është ngjyrosur me ngjyrat e flamurit Ukrainës
sot në një vjetorin e pushtimit të Ukrainës nga shteti rus. Këtë këto që ndoqët ishin informacionet dhe materialet e përgatitura për këtë edicion të fundit të lajmeve të fundit. Natën e mirë dhe bashkëmirëpafshim. Vikend të këndshëm, shihemi të hënën nga 22:30.